I më rikthyer në studio të nderuar teleshikues në këtë transmetim të drejtë për drejtë televiziv me mua në studio për të folur për një temë interesante, nën pakicat kombëtare në Komitetin për pakicat kombëtare. Me mua në studio është zoti Sead Kazanxhiu. Dashur Sead, faleminderit prezencën në studio. Ju jeni nën kryetari i Komitetit për pakicat kombëtare. Është një kënaqësi të kemi studion. Faleminderit për ftesën. Nënt janë pakicat kombëtare në komitet apo jo? Kush janë pakicat kombëtare në Komitetin për pakicat kombëtare? Është pakica kombëtare greke, nderuar teleshikues, ajo rome, arumune, maqedonase, egjiptiane, bulgare, bosnjake, malazeze dhe serbe. Pra janë nënt komunitete, të cilat përfaqësohen në një institucion më të lartë, që është Komiteti për pakicat kombëtare. Kështu, zoti Kazanxhiu, kush është kontributi që dëshiron të rris një komitet i cili përfaqëson nënt pakicat kombëtare në vend? Atëherë, pakicat kombëtare në Republikën e Shqipërisë janë një vlerë e shtuar e shoqërisë shqiptare, dhe kështu që dhe roli i këtij komiteti është për ne është historike në fakt. Komiteti është themeluar që në 2004-ën dhe ka qenë një institucion qendror këshillimor në varësi të kryeministrisë. Por pra gjatë tyre viteve këshillimor, po nuk ka vendimarrës, nuk është vendimarrës, por sigurisht që ka ndikim në vendimarrje për shkak të rolit që ka, domethënë edhe bashkëpunimin që ka edhe me organizatat e shoqërisë civile ku organizon edhe aktivitete. Është përbërje e komitetit për pakicat kombëtare. Atëherë, nuk kam një listë në fakt, Lazo Kuçaqi nga pakica kombëtare greke, Erion Xhabia, Kristo Goçi, Mariana Fela, Arian Lile, Radvist Dima, Hasim Keçi, Marianko Çulafiç, është i pakicës malazeze, po e kuptova. Dhe Pablo Jakoja nga pakica kombëtare serbe, që ndodhet besoj aty në rreth Fierit, jo vetëm. Pablo është nga Shkodra. Është nga Shkodra. Okej. Nga Shkodra. Jo, interesante në fakt të shikosh një konstelacion të tillë ku njerëz me kontribute nga pakicat kombëtare bëhen pjesë së bashku. Është e vështirë? Tashi, e vështirë sigurisht mund të jetë për çështje logjistike e kështu me radhë, por unë doja të thoja për rolin e komitetit në fakt, që është siç e thash, është historike dhe që më përpara ka qenë një institucion i pambështetur në një bazë ligjore dhe me ligjin 96 të 2017-s ne tashmë kemi një ligj për mbrojtjen e të drejtave të pakicave kombëtare dhe promovimin e kulturës dhe identitetit të tyre në Republikën e Shqipërisë, i cili, domethënë, i jep një formë komitetit për pakicat kombëtare. Një vit më parë jam emëruar unë si nënkryetar i pakicave kombëtare. Ju emërojnë drejt për drejtë nga apo është një votim? Në fakt është një procedurë ku aplikohet në atë kryetar dhe nënkryetar. Nga kryetari është nga pakica greke zonja Konstantina Bezhani. Po. Edhe mbas nesh pastaj janë emëruar dhe janë nënt anëtarët e pakicave kombëtare, të cilat pra në fillim është emëruar kryetari dhe nënkryetari në pozicionet e para dhe mëtej janë emëruar edhe antarët e tjerë në këshill. Kush është detyra e antarë? Oke, vazhdo, lutem, se nuk duhet ndërpresë. Atëhere, struktura jonë është e përbërë, pra, si që thash nga kryetar, nën kryetar, staf mbështetës edhe antarët. Antarët mbajnë mardhënje mi disë organizatave të pakicave të tyre dhe institucionit tonë, ku ata sjellin sigurisht çështje të ndryshme që mund të ngrihen nga pakicat e tyre dhe adresohen në tek neve si institucion, të cilat ne pastaj i shohim edhe i rekomandojmë ato në nivelin qendror, siç është edhe kryeministria. Sa herë bëhen takimet e Komitetit për Pakicat Kombëtare apo e ka përfshirë legjislacioni? Si edhe një takimet, sa herë mbahen takimet zyrtare të komitetit? Janë takime të rregullta, janë takime periodike? Ka një gjë, neve komitet, më përpara ka qenë Komiteti Shtetror për minoritetet. Tani
me ligjin 96/2017 tani ne jemi bër komiteti për pakicat kombëtare. Që do thot, neve kemi një vit, do thënë që jemi një institucion i rikonstruktuar tashmë, i cili do thënë është plotësuar dhe së fundmi me stafin dhe antarët e 9 pakicave të reja, sepse më përpara ishin vetëm 5 pakica ku ishin grekët, maqedonësit, serbo-malazezët, të cilët janë tani janë veç mas si pakica, romët, aromunët. Dhe romët dhe aromunët njëshin si pakica etnolinguistike. Etnolinguistike. Po, ndërsa sot, tashmë kemi edhe të katër të tjera të cilat janë etnolinguistike që nuk kanë King State, pra, janë pakica kombëtare, por që kanë, për nuk kanë shtetëmëm. Pak të njërë, etnolinguistike, sepse janë pakica që kanë gjuhë, pra kanë gjuhën e tyre. Dhe tashmë në janë bashkuar edhe antarët e pakicave të tjera, siç është pakica malazeze, pakica egjiptiane, pakica bulgare dhe egjiptiane, për më në, po. Mirë, kur flasim për pakicat kombëtare, pra të gjithë antarët marrin problematika që kanë lidhje të drejtë për drejtën pakicat, duke marrë, le të themi, këshillat e organizatave të shoqërisë civile, pra çfarë adresohet, pra duhet të di çfarë adresohet. Antarët e komitetit që përfaqësojnë pakicat e tyre kanë një zhvillojnë takime periodike me organizatat ku diskutojnë për çështje të ndryshme, për shembull aktet në ligjore që është një nga sfidat edhe proceset, domethënë që ka të në domethënë nevojitet koha e duhur për miratimin e tyre. Apo çështje të tjera pastaj për aktivitete nevoja që antarët e pakicave kombëtare kanë. Pakicat me anë të kontributit atyre, nga komiteti për pakicat kombëtare. Komiteti për pakicat kombëtare për herë të parë ka dhe një fond i cili është nga buxheti i shtetit dhe do ketë thirrje për pakicat kombëtare. Fondi është pak i vogël, nuk ka pasur asnjëherë më përpara. Shumë iniciativë mirë. Pra, përveç domethënë kësaj që është një institucion këshillimor, ka dhe do jetë ofrojë dhe mundësinë domethënë e thirrjeve për projekte, të cilat promovojnë identitetin, kulturën, gjuhën e pakicave kombëtare. Shumë interesante. Dhe neve tashmë jemi duke bërë edhe vlerësimin e nevojave të pakicave kombëtare, do të falenderoj edhe Këshillin e Evropës që na mundsoi një ekspert për ta bërë të si Sandor, ekspert e Këshillit e Evropës në fushën e mbrojtjes së drejtave dhe pakicave kombëtare në Hungari. Po. Dhe kjo do na ndihmojë neve shumë sepse ka një gjë. Neve tani jemi në ndërtim institucioni. Po, absolutisht. Edhe kjo për mua është shumë e rëndësishme. Si proces. Në momentin që ne ndërtojmë një institucion, atëherë do jetë shumë e lehtë për të kooperuar, për të zhvilluar aktivitetin në të ardhmen dhe për të promovuar vlerat kulturore të çdo pakice kombëtare në Shqipëri. Dhe ky proces, ne në fund ekspertja, zonja Ezhibe, do na paraqesë një raport pra të vlerësimit të nevojave, të cilët ne do të na shërbejnë neve për të konsoliduar akoma sa më shumë institucionin tonë. Tani komitet për pakicat kombëtare kanë dhe vende si Bullgaria për shembull apo? Nuk jam të dieni, por komitetet e ngjashme jo në fakt, por ka të ngjashme ka Hungaria, ka Serbia. Keni bërë binjakzim, keni parë eksperiencë, ekspertizë apo? Kjo është edhe tek në fakt edhe në ligj ne kemi si paragraf, do më thënë që mund të kryojmë edhe bashkëpunime me ose binjakzime me institucionet të ngjashme, mund të organizojmë takime, shkëmbime, eksperiencash. Zoti Kazanxhiu, mendoni se pakicat kombëtare kanë shumë çështje që duhen adresuar në këshill? Atyre, ne po marrësh disa prej pakicave për shkak që nuk kanë përfaqësi në parlament, në vendimarrje. Dhe unë mendoj se është momentum, është historike që të merret edhe një iniciativë e tillë, pra që të krijohen kuota të caktuara për përfshirjen në politikë. Patjetër, kjo do ishte shumë pozitive. Në dosjet e gjithë secilit nga pjesëmarrësit e antarëve që vinë nga pakicat, të gjithë sjellin sugjerime
ose angazhime në këshill, pra në ku bënim mbledhje, pra apo si fokusohet çdo antar, po çdo antar i pakicës ka një organizon një plan për çështjet e pakicës vetë dhe për takimet që organizon në terren i sjell ato në bazë të nevojave dhe prioritizimeve, pra dhe ça kemi ça ne mund të marrim për sipër se siç e thash në fillim. Ka komiteti për praktikat kombëtare, ka organik apo? Ne kemi një staf mbështetës i cili për tani domethënë kërkuam edhe një shtesë dhe është miratuar duke qenë se do kemi edhe këtë thirrën për projekte, na duhet edhe ekspert për çështjen e projekteve. Jemi diku tek 6-6 vet a staf mbështetës. Ndoshta edhe më. Funksionet e antarëve në këshill janë funksione vullnetare apo? Jo, antarët janë me kohë të plot. A janë me kohë të plot? Po janë me kohë të plot. Nuk është, domethënë, nuk është thjesht si një lloj pozicioni këshilluesi, por është me kohë të plot, pra është edhe pozicion vendimtar. Është. Po, antarët kanë një rol goxha të rëndësishëm. Sepse ata janë në që e sjellin dhe zërin e. Si është ndërveprimi midis të gjithëve, pra si është fryma midis të gjithëve në të. Sepse në fakt është interesante për t'u thënë se Komiteti për Pakicat Kombëtare është një lloj sui generis, pak i veçantë, pra. Është një institucion i veçantë dhe është një institucion i dobishëm ende. Ka një gjë, është për herë të parë, domethënë në Republikën e Shqipërisë, neve krijojmë një strukturë e cila ka një lloj diversiteti kulturor, backgroundesh, e kështu me radhë. Për mua është shumë pozitive sepse është edhe një mundësi për, domethënë, dhe për vetë antarët, për të zhvilluar së bashku, por edhe për të ndarë dhe për të njohur me kulturat e njëri tjetrin, sepse vërtet ne e dimë që në Shqipëri ka pakica të ndryshme, por ky institucion dhe kjo lloj ambrele, domethënë, do jetë një instrument shumë i mirë për nxjerrjen në patë të këtyre vlerave që neve kemi. Ashtu siç krenohemi për shembull për çështjen e harmoninë fetare, mund të krenohemi edhe për harmoninë ndër etnike, ndër. Kush janë sfidat që mendon që ky komitet ka? Sfidat tani, një nga sfidat është edhe procesi i akteve i cili ka të kohën e vet. Se thash, pra, ne nuk kemi vendim, po, pra, ka një vendim të ministrave për ngritjen po, dhe funksionimin. Një tjetër është për shembull buxheti që kemi pak, domethënë, por unë mendoj se është pozitive, sepse kemi një buxhet prej 4 milion lekësh të reja për 9 pakica kombëtare. Duhet sfid, domethënë, për këto vitet e para, por sigurisht që në situata është pozitive këto. Mendoj se duhet të shikojmë edhe për te. Kjo do shikohet edhe për te, edhe do është mirë, mendoj, sepse edhe një mundësi për të dhënë edhe një eksperiencë për të menaxhuar dhe për të Mirë, unë të falenderoj zoti Kazanxhiu për prezencën në studio, për bisedën e ngrohtë që patëm dhe ju uroj të gjithë antarëve që janë pjesë e Komitetit për Pakicat Kombëtare punë të mbarë, edhe uroj të shikojmë dhe disa nga problematikat që mendoni se duhen adresuar. Institucionet publike, siç është e Radio Televizionit Shqiptar, edhe është nën funksionalitetin e ti, edhe ti përcjell. Kështu që mos hezitoni, na kontaktoni. Faleminderit shumë.